Shikues e Vision Plus, përshëndetje. Jam do të njemi bashkë për parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme, moti do të jetë i kthjellët me brancira të pakta dhe kalimtare në relievet malore, si edhe me shtim brancirash me kalimin e orëve. Era do të trymë drejtim nga kuadrati verilindjes dhe juglindjes me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond dhe përgjat vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 10 metër për sekond, duke bërë shivalësimin në Adriatik dhe Jon të jetë i fortës 1 deri në 2 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga -3 deri 10 gradë Celsius, në zonat e ulta nga -3 deri 16 gradë dhe në bregdet nga 1 deri 15 gradë Celsius. Por sa i përket ditës së hënë, Shqipëria do të mikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me brancira të dendura, shoqëruar me rreshtje shiu të erëpastërshme me intensitet të ulët dhe mesatar. Në orët e pasdites dhe kryesisht në orët e vona të mbrëmjes, rreshtjet përgjatë ultësirës perëndimore parashikohen me intensitet mesatar deri të lartë në formën e rrebeshëve dhe stuhive, shoqëruar dhe me shkarkesa elektrike. Në zonën e Alpeve priten rreshtje të dendura dëbore, ndërsa në relievet malore në lartësitë mbi 1 mm në lindje do të kemi rreshtje dëbore me intensitet mesatar. Era do të frymë drejtim nga jugperëndimi dhe juglindja me shpejtësi mesatare 3 deri në 8 metër për sekond dhe përgjatë vijës së bregdetare dhe zonave luginore era relativisht do të bëhet intensive, duke fituar shpejtësi deri në 18 metër për sekond, duke bërë shivalësimin në Adriatik dhe Jon të jetë i fortës 4 deri në 6 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga -2 deri 9 gradë Celsius, në zonat e ulta nga -2 deri 16 gradë dhe në bregdet nga 4 deri 15 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai ditën e nesërme do të përfshihet në kalimin e një sistemi frontal. Moti përgjat vijës bregdetare perëndimore parashikohet i vranët me rreshtje shiu në formën e rrebeshëve dhe stuhive, ndërsa pjesa tjetër e rajonit parashikohet me qëllime dhe qëllime brendësire deri të dendura. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të përfshihet nga ndikimi i një sistemi frontal i disa qendrave të presionit të ulët atmosferik. Moti parashikohet me brendësira dhe rreshtje shiu e dëbore me intensitet mesatar dhe deri të lartë në disa zona dhe në formën e rrebeshëve dhe stuhive. Gjithashtu, vlen për të theksuar se përgjat brigjeve detare dhe jo vetëm, pritën stuhi tepër të forta ere, si edhe dallgëzim tepër i lartë në dete. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë më takojmë.